Në teatrin Bylis të Fierit është çelur festivali 4 mbar kombëtar i aktrimit Apollon 2005. Janë 10 trupat të teatrove të vendit tonë që për 5 ditë do të japin përpara publikut fierak, të shfaqin skenën e këtij teatri. Midis 10 grupeve ndodhet edhe teatri kombëtar i Gjakovës, i cili është planifikuar të prezantohet në datën 7 maj me dramën Një darkë me të marrët, me regji të Gzim Kames, si dhe trupa e teatrit shqiptar Shkup me dramën Fqinjët. Kurse teatri kombëtar i Tiranës do të paraqitet në këtë festival me dramën Pjata prej druri. Dhe në ditët në vijim, skena do të pushtohet nga Akademia e Arteve Figurative, ajo e Durrësit, Elbasanit, Shkodrës dhe trupa e teatrit Andon Zako Çajupi. E veçanta e këtij festivali do të jetë që ndarja e çmimeve në fund, pra në datën 8, do të bëhet një mbrëmje gala ku do të jenë artistë të mirë njohur të skenës shqiptare. Mendoj që 6 ditë e këtij festivali do të kalojnë në një atmosferë vërtet shumë të ngrohtë dhe tepër artistike për qytetarët e qytetit tonë dhe për ardhasit tonë. Juria e festivalit është e përbërë nga 5 antarë, të cilët do të përzgjedhin vlerat më të mira të trupave, por dhe të aktorëve.